Simbolet e ushtrisë ruse në Dhërmi, një paradoks i trishtueshëm për Shqipërinë e 2024-s. Në rrugën që të çon drejt Dhërmiut, një destinacion i preferuar i turistëve në Bregdetin Shqiptar, shfaqen simbolet e ushtrisë ruse, si shkronja Z, në një kohë kur Shqipëria, një antare e NATO-s, është pozicionuar qartë kundër agresionit rus në Ukrainë. Pranimi i këtyre simboleve në publik është një paradoks i trishtueshëm dhe një shqetësim i madh për banorët dhe turistët. Kryeministri Edi Rama ka qenë një kritik i fortë i veprimeve të Rusisë, duke dënuar pushtimin e Ukrainës dhe duke mbështetur me forcë suverenitetin dhe integritetin territorial të këtij vendi. Në këtë kontekst, prania e simboleve të ushtrisë ruse në një nga destinacionet turistike më të frekuentuara të Shqipërisë është e papranueshme dhe e pashpjegueshme. Dhërmiu dhe zona përreth janë të njohura për plazhet e tyre të mrekullueshme dhe për mikpritjen që u ofrojnë turistëve nga e gjithë bota, përfshirë shumë ukrainas që kërkojnë pushim dhe qetësi larg konflikteve në vendin e tyre. Prania e simboleve të tilla jo vetëm që është ofenduese, por edhe destabilizuese për atmosferën e mikpritjes që kjo zonë përpiqet të ofrojë. Bashkia e Himarës, e cila ka përgjegjësinë për menaxhimin e zonës, nuk ka marrë ende masa për të hequr këto simbole. Kjo mungesë veprimi është e turpshme dhe tregon një mungesë ndjeshmërie ndaj ndjenjave të komunitetit ndërkombëtar dhe veçanërisht të vizitorëve ukrainas. Përgjegjësia e autoriteteve lokale. Autoritetet lokale duhet të reagojnë menjëherë për të hequr këto simbole. Është detyrë e tyre të sigurojnë që zonat publike të jenë të pastra nga mesazhet që promovojnë urrejtje dhe konflikte. Një veprim i tillë do të ishte një tregues i qartë i solidaritetit të Shqipërisë me Ukrainën dhe një konfirmim i pozicionit të saj si një vend i angazhuar për paqe dhe stabilitet. Është e papranueshme që në vitin 2024, në një vend antar të NATO-s si Shqipëria, të shfaqen simbolet e ushtrisë ruse. Në një kohë kur bota po dënon veprimet agresive dhe të palishme të Rusisë në Ukrainë, Shqipëria duhet të qëndrojë në linjë me aleatët e saj dhe të mbrojë vlerat e demokracisë, paqes dhe stabilitetit. Kjo është një thirrje urgjente për Bashkinë e Himarës që të ndërmarrë veprime të menjëhershme për të hequr këto simbole ofenduese. Është thelbësore që autoritetet lokale të reagojnë me shpejtësi dhe vendosmëri për të garantuar që zonat publike janë të lira nga çdo shenjë që mund të dëmtojë imazhin e Shqipërisë dhe të krijojë një mjedis armiqësor për vizitorët. Heqja e këtyre simboleve është më shumë se një çështje e imazhit publik. Është një çështje e respektit për të gjithë ata që kanë vuajtur dhe vazhdojnë të vuajnë nga agresioni rus. Është një shprehje e solidaritetit të Shqipërisë me Ukrainën dhe një angazhim për mbështetjen e paqes dhe të drejtës ndërkombëtare. Për më tepër, është një mesazh i fuqishëm për të gjithë vizitorët se Shqipëria është një vend mikpritës që respekton dhe mbështet vlerat demokratike dhe të drejtat e njeriut. Kjo është një kohë për veprime konkrete dhe të vendosura. Bashkia e Himarës duhet të ndërmarrë hapa të qarta për të fshirë këto simbole dhe për të garantuar që kjo situatë të mos përsëritet më. Në këtë mënyrë, Shqipëria do të vazhdojë të shkëlqejë si një destinacion i sigurt, i respektuar dhe i dashur nga turistët nga e gjithë bota. Në fund të fundit, mbrojtja e imazhit dhe integritetit të Shqipërisë është një detyrë që i përket të gjithë shqiptarëve. Le të veprojmë së bashku për të siguruar që çdo cep i vendit tonë të reflektojë vlerat tona më të mira dhe të jetë një vend ku çdo vizitor ndihet i mirëpritur, i respektuar dhe i sigurt. Shqipëria e vitit 2024 është dhe duhet të jetë një shembull i qartë i mikpritjes, paqes dhe solidaritetit ndërkombëtar.